keni ardhur në kuvënd me benzin me vete. Ju lutem dhe për vepra tuaja ka kallëzim penal. Me ju do merret Prokuroria e Republikës, i lutem gardës të verifikoj se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Pas këtë incidenti, deputeti a Partisë Demokratike Elda Hoti u kallëzua në SPAK me dyshime se lëngu i hedhur ndaj kolegëve të mazhërancës ishte lënë djegëse. Për të dhënë deklarimet e saj mbi këtë ngjarje, Hoti u thirr në prokurorinë e posaçme ku u përgati një orë humor në pyetje. Në dalje deputeti a foli për veprimet e SPAK dhe se në këtë godinë nuk duhet të ishte ajo, por kriminalet dhe drejtuesit e tyre politik. Me një shpejtësi për 3 ditë, me një akuzë qesharake që më ka bërë policia politike e Tiranës, SPAK-u më merr sot në pyetje. Ndërsa për 10 rapadi, për miliarda euro që ka bërë Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, SPAK-ut i duan vitet e tëra. Pse nuk thret SPAK, Edi Ramën, për inceratorët, për portin e Durrësit? Hoti u filmon në një nga seancat plenare duke hedhur mbi deputetet e mazhërancës një lëngë që si pasaj ishte parfum. Ndërkohë, ministri brendshëm Ervin Hoxha deklaroi se ajo rrezikoi jetën e deputetëve, pasi lëngu ishte lënë të djegëse. Por se çfarë ishte konkretisht atë do ta zbuloj SPAK që ka nisur edhe hetimet.